Kontrolli i lartë i shtetit ka denoncuar një humbje financiare të Institutit të Sigurimeve Shoqërore për vitin 2012 prej rreth 928 milion lekë të reja. Në të deklarohet dhe thellimi i mëtejshëm deficitit të skemës së pensioneve, sipas raportit kontrollit të lartë të shtetit, pa rregullsi dhe mungesa e një vizioni të qartë të kësaj administrate ka ndikuar në përkesimin e rezultatit financiar të sistemit të sigurimeve shoqërore. Për pasoj, vetëm për vitin 2012, borxhi krijuar nga skema e pensioneve zë 1.49% të prodhimit të brendshëm bruto nga 0.9% që ishte në vitin 2009. Për shkak të mos në mbledhen e të ardrove të programuara, është kryuar një ndek për rrethi 16 milion euro. Kjo ka ardrë kryesisht si pasoj një nivelli mjaft të ullët të numrit të kontribuesve për shkak të i formalitetit financiar në sektorin privat dhe nga diferenca me disë pagës që derden kontributet me pagën faktike mujore që marrin të punësuarit. Ndërkoj që për vitin 2012, vetëm sektori privat ka një munges në derdin e detyrimeve për e rreth 8.9% në sektorin e sigurimeve në raport me totalin e të ardurave të planifikuarat të vitit 2012. Vetëm për shkak të mos sigurimit të të vetë punësuarve në fshat është identifikuar edhe një ivazion për e rreth 17 milion euro. Në këto kushte, kontrole lartë i shtetit ka kërkuar dërmare në një reforme të plot ligjore për të gjithë sistemin e sigurimeve shëqyrore, kryesisht në lidhje me nivelin e personave të siguruar. Kjo pasi shkala e mbulimit të popullësis me element të sigurimi qëqëror është shumë ullet me një pjesmare në kontribute të vetëm 65% të forcave aktuale të punës. Krasaj, propozohet të ndryshohet dhe formula aktuale e pensionit pasi gjykojt lehtësisht se nuk ofron zitet të mjaftueshme për pjesmarjen një ullet e evazionit fiskal si dhe mes të tjerave një rëshikim i sistemi të pensioneve.